të ndalemi tek një paralajmërim i cili ka dhënë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ambasada amerikane në Tiranë për sa i përket një sulmi të mundshëm iranian dhe mosmarrjen e masave nga mazhoranca socialiste, mund të themi, madje pati edhe një reagim të beftë nga kryeministria që e krahasonte paralajmërimin amerikan me paralajmërimet që mund të jepen në rast protestash kur proteston opozita. Janë të barabarta këto dhe pse gjithë kjo neglizhencë e qeverisë shqiptare për të ruajtur sigurinë e shtetasve të saj? Sepse prioriteti i kësaj qeverie nuk është interesi publik i Dasho Bledi, por është vetëm vjedhja nga mëngjesi në darkë e taksave të shqiptarëve. Edi Rama asnjë sekond nuk ka menduar për interesin publik, madje kur po zhvilloi ky debat në parlament, më kujtohet një ngjarje e 7 viteve më parë, mos gaboj, kur pasi kishte rënë tërmet në vendin fqinj, presidenti asaj kohe, zoti Meta, i bëri thirrje institucioneve që të merrin masat apo të garantonin qëndrueshmërinë e ndërtesave. Një letër e cila në fakt u keq interpretua dhe u përpoq të kthehej në qesharake nga ana e Edi Ramës. Por vetëm pak javë pasi paralajmërimi ra një tërmet tragjik, pasojat e cilit ende sot i ndejnë shumë familje të cilat ndodhen në qell të hapur për shkak sepse kanë kaluar gati 7 vite nga tërmeti tragjik dhe ata ende nuk kanë përfituar banesat. Nuk ka asnjë interes publik, nuk ka asnjë interes kombëtar. Edi Rama prioritet vetmi prioritet i tij është vjedhja skizofrenike e taksave të popullit më të varfër të kontinentit. Dhe kjo i shpjegon të gjitha paruar faktin që dëmet më të mëdha sigurisë kombëtare në fakt nuk e ka bërë Irani, edhe pse ne kemi qenë target i sulmeve të pasojshme kibernetike, por mos harrojmë që atë që nuk e bëri dot Ayatallahu ja doli ta bënte shumë mirë Elgusa Gasi, në duart e së cili sot është e gjithë siguria kombëtare, është kadastra, është sistemi TIMS, është çdo e dhënë shtetërore dhe sigurisht aferat e Akshit të cilat e kanë nxjerrë në pazar sigurinë kombëtare. Megjithatë, një qeveri e përgjithshme. Patjetër, duke qëndruar këtu Blushi, mbaj mend pak muaj më parë, mund të themi rreth një viti më parë, dolën të dhënat edhe në treg të zi të dhënat e qytetarëve shqiptar. Dolën të dhënat në treg të zi sepse shkaku kryesor ka qenë përdorimi i Albania si mjet pune për patronazhistët. Dhe siguria kombëtare u cunua pikërisht kur patronazhimi u kthye në një sistem kontrolli dhe survejimi për të gjithë shqiptarët. Mos harrojmë që për të çështje ka patur edhe kallëzime penale në prokurori dhe besoj edhe ju nuk jeni në dieni se kush ka qenë përgjegjësi, se kush u dha patronazhistëve të dhënat e shqiptarëve. Megjithatë, doja të theksoja faktin që tani më edhe pse jemi vend antar i NATO-s, jemi një vend ku siguria për fat të keq ne për të dëshiruar kemi patur një sër raste të cilat nuk kanë qenë episodike, por si filozofi ose si rrjedhore e filozofisë së qeverisë pa krim nuk ka zhvillim. Mos harrojmë që edhe pse vendatari i NATO-s ne fiknim radarët për të lejuar trafikantëve të përdorin korridorin ajror të Shqipërisë për të trafikuar drogë. Mos harrojmë që Shqipëria u kanabizua cep edhe pse ishim vend antar i NATO-s. Plot raste të cilat vërtet e kanë identifikuar tani më Shqipërinë si të vetmin dhe të parin narkoshtet në kontinentin evropian. Kërcënimi i madh për sigurinë sot kombëtare është vetëm një individ, ai quhet Edi Rama, dhe jo thjesht dhe vetëm si kërcënim, pra si akuzë politike, por të mos harrojmë qëndrimet e tij të njëpasjeshme, recidiviste në raport me cënimin e interesit kombëtar. I referojmë qëndrimin që ai mbajti për ndarjen e Kosovës apo çështjes së detit me Greqinë. Edi Rama është gati, e kemi theksuar edhe më herët, është gati të dhurojë sovranitet për të qëndruar në pushtet dhe këtë besoj e ka dëshmuar më së miri.
E qartë, sigurisht kryeministri Edi Rama, siç thonë edhe ju, është i gatshëm të jap edhe copza Shqipërie, mjafton që të krijojë ato aleancat e duhura për të mbajtur pushtetin. Por sigurisht janë qytetarë shqiptarë, është lufta në Iran, janë paralajmërimet e ambasadës amerikane, sigurisht është edhe rritja e çmimit të karburanteve. Ju keni propozuar edhe projekt ligje, të cilat me sa duket nuk po merren parasysh. Ministri i linjes thotë se le të rritet çmimi sa të dojë, ne nuk do t'i ulim taksat në asnjë lloj mënyre. Pse gjithë kjo arrogancë blushi e kërshi qytetarëve shqiptarë, vendit më të varfër në Europë, mund të themi, dhe më të plaçkitur?